Gjeneza e gjithë kësaj amullie është pikrisht ato krijime të xhepave që Beni përmendi. Krijimi i xhepave gjithmonë krijohet nga gjërat progresiste, sepse ti je parsye tjetrit të ndaloj, të stopoj. Sepse me vërtet dhe ligji i kaluar ishte çmenduri një pabarazi fiskale mes personit fizik dhe atit të biznesit, por ishte edhe një incentiv shumë e madhe për personin fizik të ndalonte në 139 milion lekë. Se po kalonte 141 milion lekë pagunte 15% për gjithën. Për gjithën, po. Pra, këtu janë bërë çmendurira me ligjin. Nuk e di kush i ka hartuar këto e kush ka bën modele se një njeri kur bën ligje harton edhe modele se si do jenë të kthimet. Dhe nuk hartohen vetëm me kompjuter, hartohen dhe mbi kulturën taksa paguese të një vendi. Të një vendi. Që nëse kemi po thua. Dhe mbi besimin që ka publiku tek taksa menaxhuesi. Mos haro. Dy janë autorët. Departamenti Fiskal i FMN-s dhe Qeveria Shqiptare, Ministri i Ekonomisë. FMN-ja mund të sjellë gjithë teorinë e botës, vendimin e merr për këtë ligj, vendimin e merr qeveria në fund fare që firmos. Ministri i Financave dhe Ekonomisë. Azi më tepër. Ministri i Financave dhe Ekonomisë në vitin 2019 dhe Departamenti Fiskal e kanë hartuar këtë ligj që shohim sot. Shumë mirë. Këtë që të dërgohet. Janë ca burokrat, ca teoricien, shumë të nderuar me shumë doktoratura që në fund fare zin realitetin shqiptar. 2019. Po kjo është ushtir shumë pas pandemisë. Po pra po 40 sekondë taksa return, domethënë plotësoj secili dhe merret me taksat e veta. Kjo është baza që kërkohet. Gjithë bota ka krijuar, gjithë bota e ekonomisë, universitetet më prestigjioze kanë krijuar dhe një lëndë që quhet behavioral economics. Ekonomia e të sjellurit. Se të bësh ligje. Po dhe unë e kam bën shkollë. Po dhe unë e kam bën shkollë. 90. Po shumë bukur dhe vazhdon ajo dhe është gjëja më e rëndësishme. Se të bësh ligje duke u bazuar mbi njerëz që kuptojnë çdo gjë dhe janë kaq me integritet për të paguar taksat, ndërkohë që ti ke njerëz me vese, ke njerëz që mund të jenë hajdut, ke njerëz që s'duan të paguajnë, ke njerëz që s'kan besim dhe s'kan faqe që s'kan besim se një njeri rrogtar e çon fëmijë deri 3 orë shkollë publike fillore dhe pastaj do ta çoj after school. Një njeri ka probleme mjekësie, do ta çojë në spital privat, këtu thyet besueshmëria. Kështu që këto progresiste, këto xhepa do krijojnë gjithmonë problemin e tillë. Taksa është që ishte një herë një kohë që kapte forcat politike, nëse jeni bindës. Po nuk ka lidhje forca politike. Po mirë, edhe unë këtë po shpjegoj qytetarët. Taksa është, mund ta kthejnë shesht. Që i kapte të tërë. Po këtu keni marrë bizneset e vogla, se këtu nuk shkon. Po sepse dhe biznesi vogël nuk pagon taksa shesh si pagon biznesi i madh dhe biznesi i korporativ. Zero, shej fare. Zero, forcat e djathta. Nuk merr bizneset e vogla. Shej zero me 700 kushte. Mos kalo këtë xhiro, mos kalo atë xhiro, kujdes tu kujdes. Kërkesat fiskale janë ashtuara mas, dakor taksat dhe mos të rriten. S'ka as s'ka që mos ka as zero. Edhe në këtë rast, ajo është një kurth që mos u rrit kur, mos deklaro kur rri i vogël.